po jemi rikthyer këtu më në fund kam mbritur me Regjinin. Meri, po na ke munguar. Shumë. Dhe mua shumë. Ese Regjeta. Mirë se na erdhe. Sa duket të kisha kështu nevojshëm për shohja. Na ke munguar të malli tamam tamam. Edhe në fundjavë të kishim, po tani ama si fillim javë. Si kemi planetet, po si kemi yjet. Po duhet të themi maj të bukur. Po duhet të themi një muaj gjithë diell. E nisëm me kështu temperaturat e larta dhe kemi nisur me një hënë të re që në datën 30, kështu që iniciativat e reja dhe rikthimi im vinë fillon në një periudhë të mirë. Për sa i përket nisjeve në fakt, por në përgjithësi ka është një nisje fortë me zhurmat të cilat i ndjevëm më javë në fundit të prillit. Është një hënë në gjysmë eklips, në imi eklips do të thosha se as gjysmë tamam nuk është, por është në hyrje me diellin dhe me Uranin aty, gjë që faktori i papritur vazhdon që të jetë prezant. Mbetet aty rreth përqendrimit. Është prezant, është skoxha i fortë, vazhdon si në ecurinë e ditëve të fundit të muajit prill, do të vazhdojë fuqishëm deri në datën 15 të muajit, kur në datën 15 kemi dhe një hënë të plotë të muajit maj, kemi dhe një hënë të plotë tek akrepat, të cilët do të na shqetësojnë pak duke na nxjerr ankthe të ndryshme, por që është shumë zhurmë pas gjë. Këto ndryshimet, këto përplasjet, këto fenomenet me energji të fortë që do të sjellin disi një formë mbreshëri, duket sikur në një mënyrë apo në një mënyrë tjetër do të na bëjnë mirë. Unë i besoj shumë shprehjes që mbas mbreshërit vin diell dhe unë pres shumë diell mbas mbreshërit, kështu që në kuptimin metaforik se moti në fakt do të, siç e folëm në fillimin e prillit, që do të shënonte mbyllje me temperaturat e larta, përkohën do të vazhdoj, kështu që ju që jeni gati për plazh të përgatisni fundet e javës të shkoni për plazh. Kemi një disa ndryshime në fakt, por më të rëndësishmit është Venusi që do të kalojë nesër tek Luanët, do të bashkohet tek falni, tek Dashi, do të bashkohet në hyrje të drejtë për drejtë me planetin e fatit që do të bëj kalimin nga peshit po tek Dashi, një bashkim fantastik që do të lehtësoj shumë shenjat e zjarrit dhe shenjat e ajrit, kështu që shenjat e zjarrit do të kenë benefite të drejtë për drejta, por do të privilegjohen shumë të lindurit në 10 ditën e parë të çdo shenje, pavarësisht natyrës së shenjës. Kemi një mërkur në të kundërt, eksaktësisht në datën që kalon Jupiteri tek Dashi, kemi dhe mërkurin në të kundërt tek Demon. Do të kaloj mërkuri retrograd, do të bëj një xhiro mbrapsht nga binjakët e Demat, do të qëndroj aty në të kundërt deri në datën 3 të muajit qershor. Kështu që do të zgjasë nga 11 deri në datën 3, është eksaktësisht 3 javë. Por në fakt jo, në pozicionin që është tek individët, do të sjellë vonesa të vogla në prishmëritë e tyre apo në mosdakordësi të vogla. Ndërkohë që këtë sjell një korrigjim të mirë të atyre stuhive të vështira që kemi kaluar dhe që vazhdojmë të ndjejmë në lëkur. Po për çështje të rëndësishme, të çështjet e vështira të kokës, duket sikur do të sjellë zgjedhje. Dhe zgjidhje, ndërsa individualisht thjesht u vonova 5 minuta, e shtyva pak, u anullova ndonjë gjë e vogël, pra as tek udhëtimet realisht nuk do të sjellë ndryshim. Me përjashtim të këtyre vonesa u vonua një gjysmore, u vonua 10 minuta, u vonua pak avioni, u vonua treni dhe kështu gjërash. Ndërkohë që është shtëpia, kryefjala e muajit, është toka kryefjala e muajit, është klima kryefjala e muajit, është ekonomia. Folëm gjatë prillit që kush kishte për të bërë lëvizjet bankare, do të ishte mirë që të kesh frytzuar prillin, se në muajin maj, nisur nga data 11, do të më ndeshemi dhe me sfustrime të kësaj gjëje, por njëkohësisht ndoshta dhe me riorganizim të politikave të tyre. Kështu që shpresojmë që lëvizjet bankare, ata që nuk i kanë mbyllur, të mbyllin deri në datën 11. Gjithsesi, bashkimi i planetit të fatit me Venusin tek Dashi është pak individualist. Ndryshe nga çishim gjatë muajit prill që puna në grup shpërblehej, për iniciatorët, për individualistët në kuptimin e bukur, për ata që marrin kurajo për çështje që i nisin vet dhe i bitisin vet, duket sikur kjo verë do t'i shpërblej maksimalisht, por sidomos nga data 25 e muajit maj, ku së bashku me Venus Jupiter, do të bashkohet edhe Marsi, planeti veprimit e Dashi, do të kemi kështu iniciatorë dhe njerëz që dalin me një unë të fortë dhe ide të qarta, jo të zgjasi,
minimalia për deri në fundin e korrikut, edhe pse do të vazhdoj lëvizjen në të kundërt për të rikthyer përsëri tek peshin. Kështu që shenjat e ujit të mos mërziten sepse ky bashkim duket sikur do të japi konkretisht rezultatin në dorë. Pra nuk është vrapi, nuk është puna, nuk është organizimi, nuk është frytëzimi mundësive, por nuk do të duhet të bëjnë kaq shumë punë për ata që kanë bërë. Pra thjesht do të korrin për atë çfarë kanë mbjell nga fillimi, nga fundi dhjetorit vjet në fakt deri në datën 11 të majit. Konkretisht për shenjën e dashit, lumësi ata që kanë lindur në 10 ditën e parë të shenjës së dashit, sepse do të kenë shpërblime ose të kenë një frymarrje reale në ecurinë e zhvillimit të tyre praktik. Për ata që janë në kërkim të një njofje të re, për ata që janë në kërkim të lidhjeve të reja, është periudha shumë e mirë. Lumësi dashi që martohet në maj dhe qershor se martesat e tyre do të jenë realisht të mbara. Ndërkohë që për sa i përket njohje të reja, ndoli më tash, po seriozisht martesat e muajit maj dhe pse Merkuri është në të kundërt, për shenjat e zjarrit, për majin dhe për qershorin, janë të mbara dhe janë të bekant, sepse kemi të gjithë planetet në të drejtë, pavarësisht Merkurit që është, e kam thënë, është si mos ta përdosh për se do më shajnë prapë, është sjell gjëra të vogla, sjell dëme të vogla që nuk është se janë afatgjat. Kush të sham? Alore, pas e mdel mua një fjalë, po nuk e them pa dashje. Vazhdo. Dhe aty ku është interesante për pjesën e dashjes është edhe pjesa e iniciativave të reja. Do të kenë një shije të parë të projektimit afatgjat të tyre që do të vinë nga mesi vjeshtës dhe në vazhdimsi. Kështu që të guximshmit e dashit do të kenë një muaj realisht të mirë, të mbar, edhe pse do të vazhdojnë të ankohen me pjesën e ekonomisë, mjafton që të mos futen në borxhe me shoqërinë. Pra me lekun, ndoshta për zhvillimin e ideve të tyre do të kenë nevojën e borxheve. Ti kërkojnë në bank, ti kërkojnë vend tjetër, por jo të ngatërojnë shoqërinë. Vim tek demat, ndoshta me kjo hënë e re në fakt ndodhi tek ata në datën 30, është në hyrje dhe në mini eklips, kanë edhe hënën e plotë tek akrepat babër ban datën 15, kështu që do të vazhdojnë të jenë në qendër të vëmendjes. Për sa i përket çështjeve të punës së tyre, duket sikur duhet të bëjnë minimumin, edhe pse shpesh jam nxitse e iniciativave dhe e besoj totalisht shprehen që si do shtrojmë, do flem, si do punojmë ashtu ashtu do të kemi rezultatin. Në muajin konkret duket sikur justifikohet pjesa që maji është muaj i demave, përsa i përket mënyrës se si fati do t'ja usilli gjërat në çështjet praktike, në çështjet e profesionit dhe në çështjen e mënyrës se si do të bashkëveprojnë. Ky Merkur në të kundër do t'i bëj pak jo shumë tolerant ndaj të tjerëve që do të gjykojnë pak të dobët ose jo shumë të aftë në mënyrën se si do të shprehen dhe në pjesën e dytë, në pjesën mbas 25-s kur të vi Merkuri tek ata po përsëri në lëvizje në të kundërt deri në datën 3 të muajit qershor, ndoshta do të jenë pak më kokfort se ç'duhet, do të duhet ta zbejnë me qëllim që të mos prishin atmosferën produktive të muajit. Një muaj mirë edhe për çështjet që përkasin shtëpisë, edhe fizikut të tyre, edhe pse ankthin e faktorit të papritur do ta kenë dhe ata, por kam bindjen që e papritura tek demat do të rezultojë pozitive dhe do të vi për mirë. Vim të binjakët, me një Merkur në të kundër të gjithë binjakët do të përdorin ndoshta dhe si justifikim ose do të kenë si ankthin e pa justifikushëm të së përdiqmes pjesën Merkurin në të kundër dhe e njës prej atyre. Kështu që dhe kanë dhe planet drejtues edhe në lëvizje në të kundër. Gjë që do të bëjë që të jenë të çorientuar dhe ndoshta duket sikur kanë marrë shumë për sipër ose mënyra se si do ta shprehin do duket sikur kanë marrë shumë detyrime dhe kanë shumë gjëra dhe se s'do din ti vendosin në një vit të drejtë. Ajo që është e sigurt që do qëndroj pak tek ata në të kundërt, sepse do të kaloj në datën 25 dhe deri në datën 3 do të kaloj tek demat që do bëj të mundur që të mbyllin çfarëdo lloj pyetje në lidhje me zhvillimin e tyre profesional. Duhet të fokusojnë vëmendjen e tyre tek Venusi, tek Marsi dhe tek Jupiteri që kalon tek Dashi. Është shumë i mirë për zhvillime të punës konkretisht. Nisur nga data 11, në fakt edhe nesër me Venusin tek Dashi do fillojnë të ndihen që të lindurit në ditë e parë do të ndihen në qendër të vëmendjes, por në vazhdimsi nga data 25 e majit dhe kam bindjen deri në 25 të korrikut do të ketë zhvillime konkrete. 3 maj me 25 maj do të duhet të shfrytëzojnë në periudhën për të marrë iniciativa edhe pse do të duhet të korrigjojnë disa herë iniciativat e tyre. Pra hapat e tyre profesional do të nisin me korrigjime të vogla gjatë vazhdimësisë ditë pas dite. E sigurt është që prurit të reja kanë, sa do të zgjasin, nuk ka problem nëse nuk e zgjasin kohës, apo nuk i rezistojnë kohës, por njëkohësisht, ajo që do t'i gëzoj më shumë, është mënyra vëmendja dhe mënyra se si do të ndihen në raport me atë çfarë përfaqëson pjari i tyre ose profesioni i tyre. Vim te gaforia.
Nuk u shkon shumë ky Venus tek dashi, në fakt sepse i bën pak egocentrik ose i bën pak të ashpër në mënyrë ose jo shumë romantik, se ashpër dëgohet fjalë rënd, në i zhvesh pak nga romantizmi dhe ndoshta e përforcuar me Merkurin në të kundër te Binjakët do t'i bëj pak me komunikimin jo të duhurin ose jo të ai të butca duhet në shtëpi. Kështu që kujdesni me komunikimin në ambientet e shtëpisë, romantik të mëdhenj, po mos më ashtu tani, por të paktën ju jeni fëmijë, në ta nxjerr. Do të ta shpjegoj çfarë fjalë kishte për Merkurin atë fjalë, nuk e kisha për njerëzit. Fëmijë vlastuar janë. Janë si fëmijë dhe duan ngrocin kur e duan anta, dhe japin kur e japin dhe duan më të marrin shumë të përmbas, por që gjithsesi, kujdes me këtë Merkur në të kundërt shumë pak, nga data 25 dhe deri në të maj, deri në 3 qershorit me komunikimin brenda mureve të shtëpisë. Ndërsa për sa i përket zhvillimit të punës, disa do të kenë ngritje në status, disa do të kenë ndryshim pune, disa të tjerë ose ata që presin ndërim gjetje pune për te kufirit ose ndërim edhe kufirit duket sikur është shumë i mbar. Nisur nga dita e nesërme deri në datën 25 për sa kohë Marsi do të jetë tek peshqit. Shumë e lehtësuar dhe me çështjet e punës dhe me çështjet fizikut. Me komunikimin do ju durojmë me të tjerët, kështu që nuk është ndonjë problem i madh. Vinë tek Luanët, ashtu sikur se dhe dashin, ndoshta më të privilegjuarit e muajit. Luanët, ë? Po. Bravo Luana. Muaj Luana. Hey, dash Luana dhe shigjetar, sidomos të 10 ditë të parë që përfshihet edhe gratë të ascendentes tënde, do të kenë zhvillime konkrete për sa i përket zhvillimeve të punës. Dhe duket si kur për herë të parë, ndoshta kam qenë në dhjetorin e 2017-s që u them puna në grup, puna në grup, puna në grup, por Luana do të bashkëveprim. Tani dhe është momenti që këtë dy muaj të punojnë për idet e tyre, për e ato çfarë duan të nisin vetë, për ato çfarë duan ta bëjnë për vete, pa u dhënë llogari ose pa llogaritur të tjerët. Duket sikur është periudha që u shkon totalisht me temperamentin dhe individualitetin e vet. Është një periudhë mirë për të lindurit në 10 ditën e parë, duket sikur të kenë iniciativa konkrete në 10 ditën e fundit të muajit maj, ndërsa për të tjerët kanë benefite pak më shumë të mira nga muaji prill me lekun gjatë gjithë pjesës, edhe pse kanë bindjen që do ta teprojnë me argjimet, kështu që ndoshta pikpyetja është harxojnë ai sa duhet në përkohën, këtu do të duhet të gjejë një metër. Pra është e vetmja këshill që do të kisha për Luanët për këtë periudhë, sepse është realisht shumë ndryshe nga çfarë kanë jetuar pjesën e drimit, por që ka filluar vështirësia që në dhjetorin e 2017-t dhe sidomos për çështje që përkasin familjarëve të tyre apo frikrave apo ankteve të tyre. Vim tek Virgjëresha. Venusi tek dashi në hyrje me planetin e fatit do të ndihmoj shumë për çështje që përkasin zhvillimeve afatgjatë, jetike, ose për çështje që janë të rëndësishme në brëndësi të kohës. Një pjesë e mirë e gocave që përkasin shenjën e Virgjëreshës kombinohet shumë mirë me shenjën e dashit, gjë që e bën që të jetë edhe tematika qendrore, raporti apo çështjet e tyre personale. Do t'u rekomandoja mos të bëjmë atë që bëjmë zakonisht instinktivisht. Futemi në analiza personale. Kur vin Venusi, nxjerrim anën më të mirë dhe shohim më të mirën. E shohim gotën jo gjysmë plot, po e shohim pothuajse plot. Kështu që të mos futen analizat e gjërat se çfarë mungojnë, sepse pa dashje, me Merkur në të kundërt mund të teprohet dhe mund të kaloj në kërcitje të forta në raportet personale. Ndërsa për sa i përket zhvillimit të punës, është një bashkim i bukur që mund të sjellë projektim të mirë afatgjatë edhe pse afatshkurtër ka përmirësim të ndjeshëm të lekut, ose ajo që do t'i gëzoj është eksaktësisht pjesa e lekut. Një Merkur që do kujdes në çift dhe në vonesa të vogla, por që kjo nuk është ndonjë gjë me zarar. Vim te këpeshoria, të cilët bashkim fantastik, i bukur, i fuqishëm, sidomos dhe ditën e fundit të muajit maj, me tre planetë afërt, të mëdhenj të rëndësishëm. Gjë që ja bën, gjë që do të thotë, zhvillime për sa i përket karrierës së tyre, për sa i përket pjesës së lekut, edhe pse ashtu sikur se edhe Luana do të duhet të kujdesshëm me argjimet, derisa të kenë një projektim të gjatë, do duket sikur me dashi, jo detyrimisht me çështje që lindin nga nevoja apo nga bilancet tuaja, por nga çfarë të gjoni do futen në analizën shpenzoj aq sa më mundem, shpenzoj aq sa për të mos të hyrë në hak vetes time, kështu që këto pikpyetje mund të jenë të vetme shqetësime, ndërsa me Merkurin në të kundërt duket sikur janë vonesa të vogla në pritshmëritë e gjërave konkrete të tipit prisni një dhuratë, prisni një pako, prisni keni postuar diçka apo prisni këtu vit diçka, do të vëni pak me vonesë. Pra vonesa të tilla, asgjë me zarar, asgjë me humbje dhe asgjë me firë. Shumë aktiv në vitin e parë, sidomos nga data 24-25 dhe deri në 25 të korrikut. Vim të kakrepat, një hënë të plotë,
tek vetja tyre ball për ball kanë Diellin dhe Uranin në datën 15 në mes që do të ngjyrosi pothuajse gjithë muajin maj. Rregullohen çështjet e fizikut të tyre, rregullohen çështjet e shëndetit, rregullohen çështjet e familjes, rregullohen çështjet e dashurisë, por është pak problem mënyra se si do të imponojnë lirinë e tyre, se si do të imponojnë kufit e tyre. Pra kanë një tendencë për të bërë revolucionarin, por në fakt nuk është se u shkon shumë për sa i përket lirisë apo mos kompromentimit me çfarë i rrethon. Kështu që do pak ekuilibër. E përforcuar kjo dhe nga Merkuri në të kundër, që do të jetë ball për ball tyre nga data 25 dhe në vazhdimsi 25 të majit. Kështu që në pjesën e kanë të nga që ndihen mirë me çfarë provojnë vet, do të imponojnë unin, duke vendosur pak kufin në pjesën që është liria ime, vendos vet, është jeta ime, uni im, por kjo mund të prishë pak ekuilibrat, por gjithsesi sa për të mos marrë syrsh. Ndërsa për sa i përket çështjeve të rëndësishme kanë ecuri shumë të mirë. Vim tek shigjetarët, për sa i përket punës, për sa i përket lëvizjeve, për sa i përket projekteve dhe për sa i përket lëvizjeve që për sin ekonomisë. Këto janë gjërat e pozitive dhe të mira. Dash, Luan dhe shigjetarët janë ata që do të marrin iniciativa të reja ose do të kenë zhvillime konkrete në iniciativa të reja, sidomos të lindurit në 10 ditën e parë të shenjës. Pak shumë pak kujdes në tolerancat, në raportet, në çift, nga vonesat apo përplasjet e vogla apo paqartësitë e vogla. Mërkuri në të kundër do të nxjerrë defektet në komunikim në çift. Asnjë gjë më shumë se sa kaq. Shpërngulit e shtëpisë apo lëvizit e shtetit janë shumë të mbarra pavarësisht Mërkurit si në të kundërt. Mbrizjapi me Plutonin në të kundërt që në datën 30 aprillit. Me këtë hënë të re të demat duken sikur janë të lehtësuar nga çfarëdo lloj shqetësimi fizik, material, ankth që kanë pasur gjatë dimrit që nisur që nga data 11-12 janarit deri në datën 30. Pra Plutoni është një planet i jashtëzakonisht shumë i rëndësishëm që lëvizja e tij në të kundërt i lehtësoj shumë. Të paktën fjalën e ankthit nuk do ta përdorim më kaq shpesh. E para dhe e dyta çështje të rëndësishme jetike. Rregullon shumë raportet në familje, rregullon shumë raportin në çift, por gjithashtu ka përmirësim të ndjeshëm dhe të lekut të vet. Pak shumë pak kujdes me komunikimin në këtë pjesë në korrekcisë të tjerëve, sepse ky mërkur në të kundër do të na nxjerrë ne që nuk shqyhemi për korrekci, do të na nxjerrë të dobësit për në sipërfaqe dhe brizjapo do duhet të na durojnë. Pra ndryshe do të ketë kërcitje të vogla. Ajo që është e rëndësishme është rregullimi i familjes vet dhe i çështjeve që përkasin familjes. Vim të kujorët, përmirësim me lekun, lëviz zgjedh vonesat e muajit prill për ata që nuk u erdhën, edhe pse kanë bindjen që 10 ditë i gjysma e 10 ditëve të qendrës dhe 10 ditë i tretë e pati benefitin, 10 ditë i parë do ta ketë eksaktësisht nga nesër deri në datën 25 me Jupiterin te Dashi. Një periudhë aktive, një periudhë shumë intensive, periudhë mirë, edhe pse do të vazhdojnë të kenë luhati, do të vazhdojnë të jenë as një hap para, një hap pas me Marsin tek Peshqit për të mbyllur çështjet e rëndësishme. Iniciativat e reja apo lëvizjet e reja që kanë nisur nga vjet duket sikur do të jenë shumë të përshpejtuara me kalimin e Marsit tek Dashi, që natyrisht u shkon shumë më tepër, por që kjo ndodh në datën 25. Vim dhe tek Peshqit, të mos mërziten për sa kohë Jupiteri u largua. Jupiteri u largua ashtu sikur se demat do të bëjë shumë të thjesht të marrin atë çfarë kanë punuar ose të kenë të ardhurë shumë lehtësisht dhe shumë mirë dhe shumë në kohën që duan, pavarësisht Mërkurit në të kundërt. Pak shumë pak kujdes nga firat e vogla, pak me ato harximet e dyre, sepse do të kenë prurje të ndjeshme apo të rëndësishme apo lëvizje të rëndësishme në lidhje me lekun, për blerje të rëndësishme, qofshin shtëpi, qofshin gjëra që të kësaj tyre, por që do të duhet jenë të kujdesim mos të harojnë kohën ku ndodhemi. Dhe përsa kohë është Marsi aty, ankthi dhe pasigurit e të përditshmes do të jenë prezent, por me largimin e Marsit në datën 25 dhe pjesa emocionale e tyre do të bëhet shumë e thjesht, shumë e lehtësuar. Venusi tek Dashi për Peshqit të nxit të sindromën e erojit. Kështu që nuk është shumë koha për heroizma, ose më saktë e kuptojnë vetë ata se kush bëhet eroi, pra ta kenë me metër se e kam për gjithë Peshqit, po sidomos për veten time, që pra mundohu me mas. Me mas heroizmin. Heroi se hero, edhe vet. Pra të kemi si dojë që të jetë një muaj të bukur. Është muaj bukur, është muaj, është verë. E para, e dyta, në vetë vete, ky Venus në bën pak të nëzitë aventurën, në nëzitë flirtin, në nëzitë shpirtin e lirë, në nëzitë më të mirën, ose të shojë më të mirën. Pra është një Venus shumë i bukur në fakt, dhe në bashkime Jupiterin dhe Marsin, nuk është vetëm në fjalë, apo në ndjesi. Do të ketë edhe veprime, kështu që ky ndër veprimi me nxitur nga tendenca pozitive ndërmjet individëve natyrisht e bën energjinë shumë të bukur dhe e bën atmosferën pozitive që të dalim në fund nga këto ngërçet e dimrit.
Pra, mos harroni që ju për që e dëgjuat që njët e zjarit, pak dhe ato të ajrit do tjenë privilegjuar e këtë muaj, me sa kuptova unë. Ne na kap pak, por ama shë njët e zjarit janë ato. Shumë, sepse ti edhe 10 ditën e parë të diellit, edhe 10 ditë që parë ashendente, 10 gradë që parë ashendentes. Pra je përfshirë në dy çështje, edhe te çështja e bonus, edhe te çështja e lekut dhe argjimeve. Shiko? Aty, aty, zgjiri gjë tjetër. Jo, jo, aty. Vazhdojmë aty. Aty ta them pas pas kamerave. Pas kamerave të më thotë, pas kemi gjënë vi. Pra ndaj të më thotë pas kamerave. Absolutisht që jo, që nesër Venusi vim ba për balë, eksaktësisht në fundin e javës, Venusin e ke për balë djeli tonë, por në gradu barabarta me djeli tatë. Amin, parim derit shumë. E sigur të është që nuk do bësht ti levizje, do të dëshirojnë të tjerët. Ja, shikon, njeri me fatë, erdi. Nuk ka ku shkon, këtu do vi. Që në erdhën në ngritën e solë optimizmin dhe dritën. Mirë kemi përfunduar këtu me ditë pas dite në këtë të hënë. Shpresoj që ky horoskop t'ju ketë ngritur pak humorin. Ka një muaj të ngrohtë për para, shijojeni. Nisi maj, kështu që duhet të shijojmë gjithë apo jashtë. Faleminderit që ishit me ne. Do të takojemi sërish nesër. Faleminderit Anajt, faleminderit Santana. Faleminderit, mirë më pafshim.